A jena gati, apo shkojmë? Gati, gati, po, gati. Hajde. A ke marrë kasetën? O kasetën a ke marrë? Po, po, po. Më gjira marrë, a ke po mu gjiram? I që mërë tonin? Shikues të nderuar, gjindemi në Xhalalabad në Afganistan në qytetin Kabul në Muxharraxhar. Për radio televizionin e Kosovës, ekipi RTK-s në bazën e Afganistanit dhe ekip Ju më shma gjini, Hajde, ku me, ku me? Në për radio televizionin e Kosovës, ekipi i RTK-s për 7 milion shqiptar lajmet kryesore. Këtu në Xhalalabad, pra, siç pe shihni ka luftime tash pra, mes forcave veriore dhe. O, ku na bre teksin? Agim Zat, nuk është Agimi. Në këto momente presim të bëjmë një intervistë me Talibanin. O, ku ku në mbre, se erdhëm be, i gaset! Që, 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 hajde të ma mirë, hajde, vazhdo, vazhdo. Vazhdo, vazhdo. O, po t'je kamera! Jo, po he, që. Ufa! O, moje tonin! Shikues të nderuar, këtu pjesa e Murraxharxharit është një pjesë e cila në. O, ku ku në mbre, se erdhëm. O, që Talibani. Ola, kalije, RTK. O, ku ku në mbre. O, moje tonin. O, veç një minut, vllavi jem. Për RTK në 7 milion shqiptare këqyrin. Si për lojme, si për lojme. Për lajme kryesore është. O, Halije, Kosova, RTK. Ola, Hali, për radio televizionin e Kosovës, 7 milion shqiptare këqyrin për lajmet kryesore, ekipi RTK-s në intervistë. Veç një minut një story me marrë. Ula Kalije El Muhasharaf, Afganistan, Jalalabad, qytet Kabul. السلام علیکم وکلا مشرفی و افغانستان مجیب الرحمن ولا. Jalalabad. والحبيبي فر جلال كابول افغانستان ور. لا الحبيبي فر افغانستان امريكا جورج بوش سلام. Po, ku berse erdhëm, o, me bojë tonin. O, më shko vllavi jem, veç një minut, hej. Veç një minut, po, është se me bo me shku pastore kryt pa nukin. Veç një minut për RTK-n, Kosova, RTK Kosova. Hajt, RTK Kosova. RTK Kosova. Po, shikues të nderuar, e pot intervistën me Talibanit në mes të bombardimeve që po zhvillohen në Aleancën Veriore për radio televizionin e Kosovës. O, ku bre? Oj, bre?